Nuk ka asnjë prezantim të projektit të stadiumit Loro Borniçi, por sigurisht nuk ka asnjë fillim të punimeve, pavarësisht u tha se do të fillonte gjithçka ditën e mërkurë. Star Plus ka vëzhgur nga afër dhe stadiumin Loro Borniçi, natyrisht edhe mos prania e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama në Shkodër bën që gjithçka të mbetet pezu. Akoma nuk dihet se kur do të prezantohet tashmë projekti dhe kur do të fillojnë punimet për rikonstruksionin e stadiumit Loro Borniçi. Ndërsa ajo që ka bërë më shumë përshtypje kanë qenë detajet dhe fotot e para të projektit, pikërisht të këtij stadiumi, të cilët janë publikuar në një media italiane. Ndërsa ne në mediat në Shqipëri kemi qenë plotësisht në një terren informativ për sa i përket detajeve. Gjithçka tashmë mbetet në shpresë të kohës dhe në shpresë nëse realisht do të fillojnë apo jo punimet në stadiumin Loro Borniçi. Tashmë mbetet për të parë në ditën e vazhdim se kur do të bëhet zyrtarizimi, fillimi i punimeve dhe prezantimi i projektit. Në Shkodër askush nuk kanë informacion të caktuar. Drejtuesit e klubit janë detyruar vetëm të boshatisnin zyrat, pasi ashtu është kërkuar, ndërsa ndeshja Vllaznia Flamurtari me shumë mundësi do zhvillohet në Loro Borniçi. Ka vetëm një informacion që nga java tjetër mund vi kryeministi i Shqipërisë Edi Rama për të bërë prezantimin e projektit. Siç duket, çdo gjë është në varësi të zhvillimeve politike dhe pa praninë e kryeministit, punimet nuk pritet të fillojnë.